Brëm në ora 22:10 minuta, zyrtarët policor nga SPB Tetov në rrugën e Ilindenit në Tetov e kanë privuar nga liria personin OI 33 vjeçar nga Zhelina e Tetovës, të cilit i është gjetur dhe konfiskuar marijuan. Ai është ndaluar në komisariat e pas dokumentimit të çështjes kundër tij do të vijojë para shtresë për kace. Brëm në ora 21:10 në stacionin policor të Arc, personi PG 62 vjeçar nga Kumanova ka raportuar se në fshatin Varvar të Tetovës ka qeni sulmuar fizikisht nga S.A. 71 vjeçar. Gjithashtu, ka qeni kafshuar nga një qen i S.A. Rasti është duke u zbardhur dhe pas ti do të vijoj para shtresë për kace. Mbrëm zyrtar policor nga SPB Tetov kanë arrestuar personin AH 44 vjeçar nga Tetova, i cili është raportuar se ka prishur rendin dhe qetësin publike në një objekt hotelerie në Tetov me të bërtitur asharje dhe sjellje të pahishme. Ai është ndaluar në komisariat, ndaj tij do të bëhet kallëzim për katës. Mbrëm në ora 25:15 në stacionin policor Zherovian, personi ZR 59 vjeçar nga Miletina e Tetovës ka raportuar se rreth orës 21:30 minuta në fshat është kafshuar nga një qenë ndacak.